atë cilën dëshëa me thonë është interesant se do të flasë për një ibadet, për një adhurim që janë shumë i lehtë. Ashtë ibadet i cili së kërkon shumë mund. Ina, më sunë o gjëndër, kitë do traonë, mi thonë, një abdes, ftofte, kujtë të shka. Tu, apo kitë malet e malet i ka të shkushte. Një ibadet i cili së kërkon asë abdes, së kërkon asë mukfika, kibla, është një adhurim të cilin Allah e dënë, edhe është përmindi Allah, së për në tala dhikri. Kjo është një sen të cili gjdo besimtar, gjdo musliman, pa morë parasysh gjindjen e ti, halën e ti, mundësit e ti e ka mundësin me bu. Edhe është interesant që Allah, së për në tala e dënë shumë këtë ibadet. Allah, së për në tala i kanë zhitë besimtarët, i kanë zhitë muslimat, edhe në tregu, edhe Allah, së për në tala në Kuran, në ka dhënë se Allah, së për në tala i dënë ato të cilet e përmindin Allah, së për në tala. Për këtë edhe shumë prej djetarë, shumë prej muslimanve, hadithet për nga mirë sa selem, ka që shumë, edhe një ndribaditet më të mëdhuja të cilin Allah, në i ka zbrit neve, që mësë shumë t'je dënë, që i ka zbrit direkt, më thënë, gjitha dhurim që le në tokë, është në përmjet Gjibrilit a.s. Përvecë e këti ibaditit i cili, është direkt është namazin. E Allah s.a. në i ka bu farz namazin për një sebe. Edhe është që ta përmenë mi Allah s.a. Më thënë, në përmjet namazit, qëllimi finali namazit është, mos të harojmë Allah s.a. Dhe se Allah s.a. thënë, o akimi salet e li dhikri. Fale namazin, o musliman, fale një namazin, që në përmjet namazit të më rikujtoni mua. Për këtë, përmendja Allahut subhanahu wa taala është jetë. Një njeri i gjallë, një shtëpi e gjallë, është ajo shtëpi e cila ku përmendet Allahu subhanahu wa taala. Për këtë është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka thënë, dallimi mes njeriu të gjallë, që me dallu një njeri është i gjallë apo është i vërtet tash dhikri. Nëse zemrën e tij ka dhikr, ka përmendjet Allahut. Ai shpirt, ai njeri është i gjallë. Përderisa vazhdon gjuha jonë të lëvizme subhanallahu. Elhamdulillah, la ila illallah, wallahu akbar. A njeri është i gjallë. Për këtë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë shtëpia ku përmendet Allahu subhanahu wa taala, është shtëpi e gjallë. Dhe shpesh herë dini hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ku thotë, mos i bani shtëpitë juaj varreza. E çish mos më bësh shtëpitë tonë varreza. Domethënë që me përmendjen e Allahut shtëpia prej varreze shndrohet në shtëpi e gjallë. Ajo zemër që ka iman dhe është e gjallë, është ajo zemër e cila përmendë Allahun subhanahu wa taala dhe kujton Allahun subhanahu wa taala. Ka shumë hadithe që flasin mbi llojet e dhikrit, por do ta cekë vetë shkurt hoxhë se për diçka shumë lehtë që e di kit. Allah e shpërbleft se subhanallahu duke u mundu na me fol për ibadetet të njëra edhe ndoshta po foli long për shikimin se ibadet është veç ajo që ka lodhje fizike, me shku në haqë, me agjeru, me falë namaz, me falë na file, na hikë të njerë, qaj sekreti namazë që e përmende se qëllimi obligëshmëri se namazë të është që robin të mbaje të lidhën me përmende në Allah, qëllimi pra final është vazhdimisht me përmende Zotin, jo vetëm aj aspekti pra fizik që në të shtanë të njerë edhe po, na hikë, e harënë të nëzumë. Gjdoj badet, vlerën e merë, sa e përmendë Allahun subhanahu wa taala. Po, gjithë ibadetet. Për këtë kur e pyetën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se cilin namaz e don Allahu më së shumti? Tha namazet që përmendet Allahu më së shumti. Subhanallahu. Tha cilin namaz xhenazës Allahu e don më së shumti? Tha ai namaz nëse përmendet Allahu më së shumti. Për njerëzve kush e përmend Allahun më së shumti në namaz, çat Allah, çat namazet e don Allahu më së shumti. Subhanallahu. Edhe për këtë Ibn Qayyim al-Juzeyri thotë interesante gjithë ibadetet. Adhurimet janë me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Domethënë nëse do me vlerësu ibadetin tan, namazin tan do me vlerësu, do me pas peshë tek Allahu subhanahu wa taala, shtoj dhikr. Agjërimi jot do me pas peshë, çka do të jemi agjërushëm, domethënë përmend Allahun, shtoj dhikrin. Ese këtu do vëmë lezu ajetët më të gjata, me nejtë më shumë druku, me nejtë më shumë peshë, apo? Po, domethënë namazi gjithë çfarë të bën më të qetësues, më të qetësuar dhikrin. Dhe me thonë, dhikër është fjallet për gjithë shka. Për këtë ishta, këtë ishta të potencoj se gjithë i batet, dhe me thonë, vlera e ti, ka të bojnë me dhikër. Atë sa është dhikër i maj madhë, vlera i batetit është maj madhë. Por shpesh herë në mindjen tonë, dhe me thonë, ojo që e përminte me ledzu gotë, jo vëzë dhe shkohë dhe dhikër që shumë letë. Shumë letë është. E dini umi hani, halla e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kurrë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thaojë vetë rrugën e Allahut. Jam plak. Edhe më ka shtë, do me thonë, jam rranu, po mujë me bu i badet.
Pa mi ka të zëtë dhe fjallë cilët në une kur t'i baj, të kemë se vopë shumë të Allah, s'më dhe. E, jam se 4 fjallë. Tha thuj, subhanallah, që ketë e di i maj vogli dhe të maj madhë. Tha thuj, elhamdulillah, thuj, Allahu Akbar. Tha thuj, subhanallah, qëfar vlerë e kanë? Tha e para, tha kur thuj, elhamdulillah, ki se vopë se mi shlu 100 ropë prej bive të Ismailit. Më thonë, ropët, lirimi ropë, pa është gjithë shka ka vlerë, mirë, po nësë është i bive të Ismailit, ka më shumë vlerë të ka losë. Tha nëse thu, elhamdulillah, e ki se vapin, si kur mi e dhonë, do me thonë 100 deve sadaka. 100 deve mi prej, 100 deve, sot është 2.000 euro, pra fërësisht të zamë, 100-200 euro mi dhonë sadaka, 100 herë vëzdu që me thonë, la ilaha illallah, subhanallah, elhamdulillah. Apo, tha, e ki se vapin, si mi përgatit 100 kuaj, për rukët Allahot, subhanallah, dhe kështu me rrëdhë. Pas ta edhin që edhe unë edhe ti edhim, o gjithë që ka thonë për nga mërës e sëlem, habul kelami illallah, dhe me thonë prej fjallëve mësë shumë të që i dënë Allah, dhe me thonë për kitë fjallëve, nëse e merë gjitha fjallëve, i mbledh, i banë të rruq, katër fjallë i dënë Allah mësë shumë. Subhanallah, elhamdulillah, la ila illallah, wallahu akbar. Edhe për me shpjegu këtu njerëzit se këto nuk po, për nga mërës e sëlem ka përse për atë një druni cili ishte i thamë dhe gjithat e ti ishin thamë. Edhe i mshet për nga mërës e sëlem dhe ranë gjithë. Kuran gjithë dhe nga mërës e sëllëm, tha subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, i zërojnë gjunahët prej birit atimit, ashtu si që ranë gjithët prej kizronë. Dhe me thonë, edhe shumë, dhe me thonë, qështë e fjallë, subhanallah, alhamdulillah, dhe një që gjatë Israsa dhe Mirajit në ka që selam Ibrahimi a.s. Ketëve, dhe me thonë, ketë muslimanve i thotë Muhammedit s.a.s. që i selam u metit tanë, dhe me thonë, në ka që mu dhe ti në këtë fakt, dhe me thonë, i vinë, ka thonë, dhe bellikum edhe kalëgjë që toka e gjenetit është toke mire, bere qeshma është toke pjellore. Edhe pimë të gjenetit janë, subhanallah, alhamdulillah, la ila illallah, wallahu akbar. Allah. E më thonë, vështu, subhanallah, alhamdulillah, la ila illallah, wallahu akbar, i mbjellë katër pimët. Bile bila është një hadith në transmitim e tjetër është, ku thotë për nga mësë sëllem, thuj vu, se më thonë në këtë formë, thuj vu, umetit tanë, le të mbjellin së më shumë pimë në gjenet. Me fjallën, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. E nëse i merë, i kupton këto, ka më ardhë një realitet se njeri ju ka me kuptu që përmendja Allahu Azza wa Jalla është një ndër begatit më të mëdha që njeri ju i ka mundësit për me bo dhe që Allahu Azza wa Jalla ka begatu njeri ju, veçanti muslimon. Për këtë minuti, më me vlerë për pesimtarin është kur para gjumit e lezona i dhe kursi. Dhe me thonë, kënë shumë e begatshme. Pse ta minuti më me vlerë? Nga se ka garancion për Allah, që përnë që Allah zë gjellë që një meloqe, edhe ajo meloqe kujdese për ta. Për këtë minuti, maj pereqet që mi njeri ju gjatë këtyre ditë vashtë, kur të kuptoje se me ledzu surën i khlas, është një trejt e kuranit. Unë se vapë. Elhamdo, kullu Allah, Allah, sa me të lemilit, ulemi, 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 kullu ku fëna. Për këtë minuti, maj pereqet që mështë që njeri ju, kur të ledzoje ajet el kursi, pas namazëve, me sti dhe vdekjes, me sti dhe gjenetit është vetëm vdekje. Dhe me thonë, këtu e kuptojnë realisht se sa i bereqet që nështë islam. Dhe me thonë, se ne e kemi një farë përcetimin që kështë ka të dhejtë, për me i në gjenet është jo letë, me i në gjenet. Allah, në gjenet është shumë letë. Me subhanallah, me përmendje në Allahot, që të kështë e menu, mu angazhmu të shtë njëri në formë të mirë fjellët, ose kam e folë mirë, e kam ja që mirë me kitë njerëzit, ose kur nuk fletë fjallë dënjohës, nëse angazhot, me përmendjen e Allahut, s'ka me pas ai kohë me gabim. Pa shumica e keq kuptimeve të njerëzit, është se kohën e lirë se shfrytëzojnë, nuk angazhohen me dhikr me përmendjen e Zotit, po angazhohen normal, me automatizëm nëse se përmendjen njerëzit Allahut, kanë me përmend njerëzit, që në fejnë tonë kësa i thënë, gjibet, gjuna, më njerë me një gjuna, e bismillah. E kur ta bëshë e sapë li po dhe njeri me mu angazhme me përmendjen e Zotit. Pa dyshim. Pak shumë me fitu. Pa dyshim, pa më dyshim. Dhe më thonë, ka dhikret e cilët përmendit Allah të zhjën. Dhe më thonë, si ku qashtë dhikret e mëngjesit dhe mërëftë. Për këtë e ki, Shekhu Lisam i bën e tejmije, ku thash që, ka thonë për nga meri, sasëve që minuti më i ndershëm njeri të nështë nëse lezën ajet e lkursi pas gjdo namazit. Se me sti dhe gjenetit nështë vetëm vdekje. Dhe më thonë, një njeri i cilë e lezën ajet e lkursi që i kushtën një minut gjatë 5 minute, po të majtë në gjatë ditës, ka thonë për nga meselen, pengesa kryesore që ki njeri mos me i në gjenet a vdekje. Më thonë, vazhdojnë me kënë gjohë. Për këtë thot, i bën Kamil Gjozi, thot, asniherë, amo bashkë asniherë, nuk e kalon Shekhu Islam i bën te i mje,
ajetul kursin pa e lexu pas namazit. Edhe çështja e dhikrit është interesante, se njeriu kur psohet me dhikr edhe momentet më të vështira, domethënë, edhe momentet më të vështira, njeriu e bën atë. Edhe dhikri ozo, po tip ke kuvet. Po tip ke forcë fizike. Është ai këtu domethënë. Është çka se komni. Se besojmë që është problem tjetër, domethënë. Mirë po dhikri të jep forcë fizike. Argumenti kia e din që pengamin, do me thonë pengamin se të ndonë dhe ka po salion, me Fatimen, e kam pas një dit për ditve Fatimja i ka lip një farizmiqari, ka thonë, a ka mundësit ma bish një qëtëbëtore, se shumë kam pun të shpijes. Së një kam rije. Së një kam rije pun të shpijes, edhe shtaj mos dalin gratë e tonë, është e të nuk që në dhe një zmiqarë si Fatimja, se ne i kina 50 i zmiqarë shpi, i kina një zmiqarë që ne i ka njëtë, një zmiqarë që ne i mshinë. Një zmiqarë që nga i danë të isha. Këto me struj nuk zinjen, shtash. A nuk zinjen? Shekulli 21, këto nuk zinjen o Gjefendi. Rrë, mësi ka jo temë, se... Jam fjallos ma lijo, dhe Allah. Jam fjallos ma lijo, dhe Allah. Më dhe tala lijo, dhe Allah. Këtë notë, Fatimi, e shkon të për nga mejri së pasur. I thotë, bënë ma qara. Sa lijo, dhe Allah, s'kam të ola, s'kam mundësi. Shkon të këtë bobaj vetë Muhammedi së rrasëlem, i thotë, bobaj me ma bu qara, me ma gjetë një zmiqarë. Thot që shkon bromi, ka marrë të ju në të shpi. E në kësham, shkon për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Edhe i mëson të rrasin, thot këtë bini me fletë, 33 erë thuj subhanallah, 33 erë thuj elhamdulillah, 34 erë thuj Allahu akbar. E ne, me ne transmitim këtër, ka thonë thuj 33 erë Allahu akbar, edhe të fund baroj me la ila ila Allahu ahdu, la shariki, la lorë mulkullu, la hëngu, la shenë kadir. Edhe ka thonë Allahu ka me dhonë forcë. Edhe thot Fatimi Rallam. Prej momentit që kam njës me e bon, nuk jam lodhë. I kam po të gjitha pun të shpijes. Ka dhonë fuqi. E këtë transmitim e kalzon Aliju, rrë dhe Allah. E njoni prej të prenishmeve, qëtë mon ka oqe, edhe pak me të zonë ngusht, edhe kukutë, thot, a e ki po së herat? Thot, valoj së heri kam po, Aliju, rrë dhe Allah. Thot, së herë bashkë së herë? Kur se kalon, e? Kur se kam lodhë. Edhe ka dish me zonë ngusht, ka thonë, ola jo më së fi. Po e sprovë e se fi. Sprovë, vështërsi e një natë e vështirë, për Aliju më ka thonë, a dha qatë natë, qatë natë e di, kur ishmi zërë të matë, qatë, ta vallohi, asë jo më safinë se kam lëmë. E nëse ne e bajmë vetën e mësëj me ushtroj. Faktisht borim energjie. Qashtë. Në në tjepë forcë fizikë. Po inshallah, Allah, zhërë, në vam për atyri të cilë e përmenë një Allah, se nëse e përmenë një Allah, në Allah këm në përmenë. Po që ma beti kina me vazhdu, ama pi pak qaj se dhe të thysho gja qaj të ftoftë më kashti me pi. Zatë në gjallarë, këtë ftoftë e pi në qaj, se ma beti nuk i le. E vazhdojmë na vesh pak pi, e që shtash, ma sa një e qaj ma pak. Allah ndërruft, Allah ndërruft. E zotë i gjenet, Allah ndërruft.